Ngon, kalëzë gjeko që gabim është në rezultati, është gabim. Që shko thë? Që? Që fa rezultati? Pe di! E pas të ngin e lëngjin! O, të handi, ngon që ti edhe kalin e plash e bën magar e bën. Ngon që fa tëmë. Mami nuk e kishtë a gjau në kukukur me mi gjeko.